kemi të gjithve, shpresoj se t'ja keni kaluar mirë. Un jam Sonic dhe sot do të kemi sërish një të ftuar special për quizin tonë në podcastin e tematikat e Sonic. Sot jemi me Dinin. Dini, mund të prezantohesh? Përshëndetje të gjithve. Un jam Dini, kam hobi dublimin. Pra Dini, ti je i ftuar në podcastin e tematikat e Sonic për një quiz të shkurtër, kështu që quizi ka të bëjë për të gjitha serialet që janë dhënë në filmat dhe serialet që janë dhënë në Alptuns. Kështu që do shikojmë se sa i vëmendshëm ke qenë tek serialet, po ashtu edhe që ke dubluar, por edhe që ke shikuar tek Alptuns. Je gati? Po. Okay, atëherë. Le t'ja nisim me quizin. Atëherë. Kjo pyetje vjen nga seriali Un jam një kafsh. Kush e kanë trupin më të zhvilluar tek hienat? 1. Meshkujt, 2. Femrat, 3. Apo asnjëra nga këto dy gjini? Asnjëra nga këto dy gjini. E gabuar. Më të avën, do më thëmë, më të zhvilluar trupin e kanë femrat tek hienat. Tani, do të vazhdojmë me pyetjen e dytë. Kjo pyetje vjen nga seriali Udi Çukapiku. Po e kam parë. Okay. Përse Udi sulmoi Wallin për Krishtlindje? 1. Sepse Walli dëshironte shtëpinë e Udit për pemë Krishtlindjesh. 2. Udi dëshironte t'i shkatronte festat Wallit. 3. Walli dëshironte t'i shkatronte festat Udi. Apo 4. Të dy ishin rival të përjetshëm. Mendoj që Walli dëshiron të shkatronte shtëpinë e Udit. Bravo, e gjete. Pyetjen e dytë e gjeti Dinjosi. Pyetja e radhës vjen nga seriali anime Shpirtrat e Betejës. Besoj e ke parë edhe këtë anime. Po, po, e kam parë. Okej, okay, do ta shohim sa i vëmendshëm ke qenë që e ke parë këtë anime. Përse Galeti e sfidoi Varto në një duel në episodin e parë? 1. Për të dy luftuar për argëtim. Për të ndaluar përdorimin e forcës. 3. Për të përdorur përdorimin e forcës. 4. Apo për të shikuar se cili ishte duelisti fort. Është e dyta, për të ndaluar përdorimin e forcës. Bravo, e gjeti edhe pyetjen e tretë. Të lumë, Dini. Tani bëu gati për, për pyetjen numër 4, që ka të bëj për një film që të gjithë e njohim dhe imi rritur me të, që ka të bëj me Yu-Gi-Oh. Po. Përse Kaiba ftoi në turne Shugon edhe pse ai nuk kishte dy luftuar asnjëherë? 1. Sepse donte t'i merrte letrën e rrallë Shugos. 2. E kishte ftuar për të zbuluar aftësitë strategjike të tij. 3. Dëshironte hakmarrje apo 4. Dëshironte të luante me të gjithë. Dëshironte t'i merrte letrën e rrallë. Tani mi tek pyetja tjetër. Kjo është nga seriali Dragamons. Në rregull. Përse Gordus sulmoi grupin e Daxit? 1. Sepse nuk kishte besim tek ata. 2. Dëshironte të testonte fuqitë e saj magjike. 3. Donte të mbronte territorin e saj. Apo 4. Kishte dyshime që i kishin rrëmbyer vëllain e saj Boragan. E 4. Kishte dyshime që i kishin rrëmbyer vëllain e saj. Vëllain e saj. Okej. Okay. Po. Përgjigja është e saktë. Dinjo si deri tani po ecën shumë mirë. Dhe jemi tek pyetja përfundimtare. Pra, jemi tek pyetja e 6. Tani të shohim a do gjesh edhe këtë pyetjen të fundit. Okej, okay, filloj me tjetrën. Në rregull. Çfarë janë El Sordi dhe Elesis nga seriali El Sord Sulmi kundër demonëve? 1. Janë shok skuadre. 2. Janë shok e shoqe. 3. Janë motër e vëlla. Apo 4. Janë rival. Pyetja e tretë. Janë motër dhe vëlla. Ok, Dinjos i vëmendshëm. Të lumë Dinjos e gjithë edhe këtë pyetje. Qështë Dinjos, të lumë ti ke fituar quizin e sotëm në tematikat e Sonic. Më vjen vërtet shumë mirë. Dhe keni një gjë për të thënë? Më bëhet qefi që i gjeta 5 pyetje, një gabim. Pëlqeu shumë, si quiz. Dhe sa për dieni, DJ Blank ka ardhur kështu fshehtas në studion e tematikat e Sonic. DJ, mund të flasësh në një gjë? Mos harroni të shtypni atë drejt butoni subscribe. Atëherë Dinjos, faleminderit që ishe sot me tematikat e Sonic. Faleminderit juve. Asgjë. Pra, ky ishte fundi i quizit. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Ne tani do të kalojmë në një tjetër tematikë që është ajo e fakteve të ndryshme. Po për çfarë bëhet fjalë kësaj rradhe? Bëhet fjalë për Konti Dracula.
Kështu që ju sugjeroj ta ndiqni deri në fund, sepse do shikoni disa fakte vërtet të çuditshme. Na ndiqni. Fakte të ndryshme. Dracula. Mirë se erdhët në banesën time të ftohtë. Koha për të ngritur. Data është e freskët. Me qëra fjala, më lejoni që të prezentohem. Unë jam Konti Dracula, sundimtari i natës. Tani është koha për të ngrënë gjërat të përditshme të natës. Dhe është koha për të kontrolluar nëse është ende mes natë. Po ashtu është koha që të ndryshoj formën time në diçka më të rehatshme. Gati për të fluturuar. Kote vjetra thithja gjaku në një qenie të pafajshme njerëzore. Por tani jo më. Por tani pi një gotë me lëngë domate. Këto janë porosit e mjekut. Por jam thisht një imazh fantazie. Por një herë një kohë ishte një Konti Dracula i vërtet. Emri ti ishte Vlad. A ishte një tiran mizor dhe gjak hëndzet, që vrau më shumë se 20.000 njerës të gjorë gjatë gjithë jetës e ti. A i kishte një sëmundje në gjak që e bënda atë shumë të ndjeshëm dhe i dritës e djelit. Kështu që a i duhet të rikuperon të gjakun duke përdorë gjak, nga lopët. Ja se si u kryua këmit për frikën time nga rezet e djelit dhe për etjen që kisha për gjak. Por sot, unë jam një yll i shfaqeve në për filma, duku shfaqur në shumë e shumë filmat të botës. Po, zoti regjizor, unë jam gati që të ndryshoj rrobat. Ky film i ri Drakulës është vërtet shumë emocionuese. Dracula në hapësirë. Wow! Shihemi së shpejti në një film. Afër jush! Tani ja ku jemi sërisht, ne do të flasim për një tjetër temë interesante që ka të bëj rreth kafshëve. Kjo temë ka të bëj për devet. Le ta ndjekim. Përshëndetje, unë jam një deve. Dhe ky është asistenti im. Buzëqesht te kamera. Ne jetojmë në shkretëtirë. Shkretët tira është nxehtë. Ushqimi dhe uji janë shumë të nevojshme, por ne nuk duam t'ja dim shumë, se ne kemi gunga të vogla, në fakt dy gunga të vogla. Ja, si që shikoni në ekran, për të rigeneruar atë se çfarë han në shtëpi. Në këtë mënyrë, ne ruajmë shumë energji për ushqimin, dhe kur pim ujë, ne përsëri e mbajmë energjinë. Gjithsesi, me këtë varg që bëjmë, na duhet ujë. Ne nuk lehtësohemi kurrë. Asgjë e madhe nuk ndodh këtu, por ndonjëherë neve na vjen stuhit. Faktikisht, ne nuk duam t'ja dim sepse ne kemi mbrojtëse tek sytë, dhe gjithashtu tek veshët. Dhe të mos harrojmë, ne mund të nuhasim shumë mirë. Ne përsëri e përballojmë rërën. Dhe ne kemi këngë speciale, e cila neve na mban shumë mirë në rërë. Dhe qimet tona janë të mëdha, sepse kjo gjë ne na mbron nga dielli gjithashtu. Dhe ne kemi vetulla, e cila na mbulon sytë tanë. E shikoni miqtë mi. Ne jemi bërë për shkretëtirën, dhe japë se ne na pëlqen, apo nuk na pëlqen. Ha... E po mendoj që ti nuk e nevojë t'i lutesh të gjithëve për informacione. Tani ka ardhur koha e sugjerimeve. Radhës që shkoj, ju sugjerova për serialet rreth Alptunës, por tani do t'ju sugjeroj tre filma që janë të disponueshme në Alptunës me dublim Shqip. Më ndiqni.
Në vendin e parë ju sugjeroj Naruto Shippuden, krimi i Akatsukit. Të gjithë e njohim grupin Akatsuki dhe shumë personazhe kemi të preferuar. Kështu që në këtë film do të ndiqni se si personazhet ikon të Narutos u bashkuan në grupin Akatsuki. Si film ka vërtet animacion të bukur, por mbi të gjitha, aksioni dhe emocioni që përcjell ky film është vërtet mbërthmjellëse. Në vendin e dytë është Beyblade filmi, shkatërimi i botës. Në këtë film ka të bëjë rreth dy personazheve kryesor që njëri dëshiron të shkatërrojë botën dhe tjetri ta mbrojë botën. Heliosi dëshiron që me anë të shkatërimit të botës të krijohet bota e Atlantisit. Por realiteti është që mjeshtri i tij Bakin është duke e manipuluar, por pasi e merr vesh të vërtetën, ai mbetet i shokuar. Tashmë Ginga dhe Heliosi bëhen gati që të shkojnë në hapësirë që të heqin qafën meteorin Adonis, dhe nëse ja dalin ban, ata mund të shpëtojnë botën. Në vendin e tretë dhe të fundit është Yu-Gi-Oh! Filmi. Të gjithë e njohim si anime dhe jemi rritur me të. Po ashtu, këtë film mund të shikoni të dubluar në Shqip në kanalin YouTube Alptoons. Shugo është një djalë që ndëron të bëhet një duelist i vërtet, por ai nuk ka guxim që të luftojë në ndonjë duel. Por një ditë Shugo blen disa letra dhe i qëllon një letër shumë e rrallë. Pasi Kaiba merr vesh që letra e rrallë e ka Shugo, ai dëshiron që ta sfidojë atë. Por Yugi është i gatshëm që ta ndihmojë Shugon bashkë me Joyn. Dhe Yugi du lufton me Kaibën në turnamentin që është zhvilluar. Animacioni i filmit është i vjetër, pasi është bërë në vitin 1999, por në përgjithësi nuk është dashkeq. Pra, këto ishin sugjerimet e filmave dhe ju garantoj që do t'ju pëlqejnë shumë. Gjithashtu, Alptoons ka shumë filma dhe seriale të ndryshme, por unë kam kryesuar më shumë këto që thash. Por në episodet në vijim, do të sugjeroj më shumë gjëra të lezetshme. Unë ju falinderoj që keni ndjekur dhe këtë episod deri në fund, ne do të shihemi të dilën e ardhshme dhe mos harroni të bëni subscribe kanalit, like videos dhe shpërndajni punën tonë me miqtë tuaj. Paçim, paçim!